Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është një ministri me shumë detyra e cila ka në ngarkim sektorët më të rëndësishëm, siç është tashmë energjia për të gjithë Europën e mbar botën dhe infrastruktura që duket se është shtylla më e rëndësishme për të mbështetur sektorin që tashmë në Shqipëri është në lulëzim, turizmin. Sa i takon energjis, një nga kompanit më të shkëllqyera që keni në vendin tuaj, Shelly, po punon në Shqipëri prej disa kohësh tashmë, dhe ne po presim me padurim rezultatin e eksplorimit që do t'jetë një zbulim i madh, siç miku im Ante thot për herë, por pa na dhënë detaje e shifra lidhur me atë çka presim. Është e sigur që Shqipëria do t'jetë një prej vendeve që do të prodhoj një sasi të rëndësishme gazi dhe nafte, e ndarë me 60% për naftën dhe 40% për gazin. Ajo që ka është më rëndësishme, si do qoftë, është të flasi për bashkëpunimin tonë. Dua të ndalem të dy bashkëpunëtorët tanë, dy kompanite më dha, si që është Shelly dhe Royal Haskoning, që punojnë tashmë në Shqipëri. Ta nisë me Royal Haskoning. Ata patën mundësi të konkuronin në një tender apo në një sfit mjaftë madhe, ndërkombëtare, me 20 kompani të tjera europiane ndërkombëtare, duke kaluar nëpërmjet një procesi mjaft transparent dhe duke e fituar këtë proces. Ne vlerësuam përvojën dhe frymën e shkëlqyer të ekipit të Royal Haskoning dhe natyrisht vlerësuam edhe ofertën më të mirë ekonomike. Ata kanë 8 muaj tashmë që punojnë me ne dhe po realizojnë një projekt të madh që është porti i ri ndërkombëtar që është i vendosur në zonën e Durrësit, saktësisht në Porto Romano, e që do të ndryshojë një herë e mirë të gjithë sektorin detar në mbar Ballkanin, jo vetëm në Shqipëri. Të njëjtën rrugë kemi kaluar me Shellin prej shumë vitesh tashmë dhe vazhdojmë të punojmë shumë ngushtë së bashku, sepse ata po sfatojnë tri kontrata të mëdha që shumë herë duhen ndryshuar. Dhe gjithnjë e bëjmë duke hapur debate, bisedime konstruktive, e kemi arritur që të plotësojmë kërkesat e kompanisë, por sigurisht në përmjet bërjes së transparentës dhe në kuadër të legislacionit shqiptar që është baza e bashkëpunimit. Ndërkohë Shqipëria prodhon 100% energji të ripërtërishme, 99% e së cilës mbështetet tek hidrocentralet. Ajo çfarë po bëjmë tashmë është të diversifikojmë burimet tona, të krijojmë burime të reja të energjisë të ripërtërishme që janë parqet diellore, fotovoltaike apo dhe mullinjtë e erës. Por, sidomos, po punojmë fort për të krijuar një burim të ri energjetik që do të jetë i besueshëm, që do të jetë në kontrollin ton, duke pasur parasysh se të gjitha burimet e ri përtërishme nuk janë të rësisht në kontrollin e njeriu, siç është uji. Ne vuajm shpesh nga thatësira në Shqipëri, kemi 3 vite të një pasnjëshme thatësire, apo ashtu siç tregonin të gjitha shifrat dhe analizat nga deti i veriut për prodhimin energjisë nga era me 50% më pak për shkak të erës me shpejtësi të ngadalë gjatë 2021-shit. Thënë kjo, po punojmë tashmë që të krijojmë një burim mjaft të qëndrueshëm e të rëndësishëm energjie që vjen nga
prodhimi i termocentraleve me gaz të lëngshëm natyror. Gazi lëngshëm natyror do të jetë zgjidhje jo vetëm për Shqipërinë, por do të jetë zgjidhje edhe për vende të tjera fqinje me Shqipërinë dhe sigurisht do të jetë zgjidhje për vendet që sot po përballen me një problem të madh me gazin rus. Kështu që në paketën e energjisë ne po hedhim hapa shumë të rëndësishme përpara dhe siç e thash, jemi të angazhuar jo vetëm që të qëndrojmë të respektojmë agjendën e gjelbër, por edhe të krijojmë siguri energjetike jo vetëm për Shqipërinë, por për rajonin, që është objektivi më i rëndësishëm tashmë. Lidhur me infrastrukturën, Shqipëria është një vend që rritet dita ditës. Tashmë jemi në një moment mjaft dinamik, kur vjen fjala për rezultatet në infrastrukturë. Kemi nisur tashmë të transformojmë sektorin e aviacionit civil. Duke siguruar në fund të 2025-ës që të kemi 3 aeroporte ndërkombëtare nga një që kishim deri në vitin 2021. Një prej aeroporteve më të mëdha në rajon ka nisur të ndërtohet në zonën e Vlorës në jug të Shqipërisë, i cili synon të jetë aeroporti që do të ofrojë shërbime fluturimeve për të idetit, që aktualisht nuk është diçka që bëhet në rajon, as në Shqipëri, as në Kosovë, as në Maqedoninë e Veriut, por Vlora do të ofrojë këtë me një pistë prej 3.2 km, Vlora do të mund të presë të gjitha fluturimet në për të idetit e të kthejë Shqipërinë në një qendër të tjerë për Ballkanin perëndimor. Nga ana tjetër kemi nisur projektimin dhe procedurat e tenderit për korridorin blu që lidh Kroacinë me Greqinë, sigurisht duke pasur disa probleme me malin e zi sepse është disi pas me programin, por edhe ata do të përgjigjen për të projekt që është shumë i rëndësishëm për të gjithë Ballkanin perëndimor. Sigurisht, si që thash në fillim, infrastruktura është një nga shtyllat më të rëndësishme për zhvillimin e turizmit, dhe turizmi në Shqipëri është nga sektorët kryesorë. Ne po japim rezultate çdo ditë nga kantierët e ndërtimit që kanë nisur prej kohësh dhe synojmë të hapim e të zhvillojmë projekte të tjera që do të ndihmojnë e do të mbështesin turizmin dhe të gjithë zhvillimin e vendit ashtu siç bëm me portin e ri të Durrësit në Porto Romano, me marinat e ndryshme në barë vendit, si edhe me të gjitha autostradat që po ndërtojmë tashmë.